Ekipet e 4 shkollave 9-vjeçare të qytetit Korçës janë përfshirë në një aktivitet sportiv në kuadër të javës olimpike. Kanë qenë nxënësit e klasave nga 6-a në të 9-ën, të cilët organizuar në ekipe sipas shkollave, kanë zhvilluar ndeshje futbolli. Sipas mësuesit të edukimit fizik të shkollës Mësojntoria, Bruno Topi, aktivitetet e tilla janë mjaft të vlefshme për nxënësit, ndërsa janë edhe të mirë pritura prej tyre. Janë ndeshje futbolli që zhvillohen për javën olimpike të sportit, marrin pjesë 4 shkolla: Paneli Calja, Misentoria e Parshipe, Savastiq Razi dhe Stavri Themeli. Dhe në fund o shpalet fitusi. Nxënësit për aktivitete fizike janë shumë të interesuar dhe mezi i presin që të zhvillohen këto aktivitete. Dhe çdo shkollë, po thuaj se çdo muaj zhvillohen aktivitete fizike ndërmjet tyre, brenda shkollës së tyre, por dhe ndërmjet shkollave të tjera. Java olimpike është ngjarja më e madhe sportive që zbatohet në të gjitha institucionet arsimore për të transmetuar mesazhin se olimpizmi kontribuon në ndërtimin e një bote më të mirë.